Përshëndetje fëmijë të dashur. Mirë se po takohemi me mua mësuesin Gjejlane Aliu. Të mësojmë në lëndën gjuha shqipe për klasën e 4. Njësinë mësimore të cilën sot do ta mësojmë e kemi përsëritje të njësisë paraprake. Teksti alo alo. Në faqe 139. Nxënës të dashur. Pra, duhet të zbatojmë rregullat e mirësjelljes në telefon. Me që juve nuk ju kemi prezent, atëherë do të luajmë me role, do të improvizojmë një lojë me shokun e shoqen duke folur në telefon. Alo, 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 përshëndetje, jam Lisi. Përshëndetje, Lis, jam Rina. Si je? Mirë jam, po ti? Mirë, faleminderit. Cilën detyrë na dha mësuesja në lëndën e matematikës? Në faqe 45, detyrën e tretë dhe të katërt ti zgjidhim në fletore. Faleminderit, Rina. Miru pafshim. Miru pafshim. Pra kjo ishte biseda në mes të Lisit edhe Rinës. Tekstin të cilin e kemi mësuar në orën paraprake. Alo, alo, sërish do ta lexojmë. Kjo ka ndodhur në pallatin numër 31 dhe e din tër kalamajt e lagjës son. Djali i këtij pallati quhej Qule. Ai kishte telefon në shtëpi. Cër, cër, razilja e ti. Qulja vrapoi dhe kapi dorezën. Alo, alo, unë dje një zë burri. Jam agroni. Kush jeni ju? Ju lutem? Qulja donte të tallej dhe e dini ç'bëri. U mundua të trashte zërin dhe përsëriti fjalët e burrit që fliste në anën tjetër të telefonit. Alo, alo, jam agroni. Kush jeni ju? Ju lutem? Pse tallesh, o qun? E qërtoi zëri i burrit. Ik or budala, tha Qulja. Sa turp i erdi telefonit. Ai nuk i qoi këto fjalë në anën tjetër që ti dëgjonte, burre. Telefoni i aktiv përsëri Qules. Ik or budala. Qulja u çudit kur dëgjoi zërin e tij. Padale, padale. Alo? Ik or budala. Buqitën përsëri fjalët në veshët e Qules. Ua, ua, si bën kështu telefoni sot, pa ta provoj edhe njëherë. Alo, kush je ti? Ikur budala. O, bo, bo, u prish telefoni sot, tha me veti Qulja dhe donte ta mbyllte, që të mos e merrnin vesh prindërit. Atë kohë erdhi babai. Që bën me telefonin, o Qule? Hiq, se kush i raziles, se kush bëri alo, alo. Ma jep mua, i tha babai dhe ja morri nga dora e foli. Alo, kush jeni? Ikur budala, u dëgjua në telefon. Babai largoi gypin me shpejtësi, sikur e shpoi ndonjë gërerës në vesh. Ai në ato fjalë e njohu zërin e Qules. Qule, që janë këto fjalë të pahishme, që thot telefoni me zërin tënd? Hiq, babi, hiq, unë, hiq, pa mere dhe fol me të. Qulja zgjati dorën, sikur po hapte gjethe hithre. E vuri gypin e telefonit të veshi dhe foli me zë të ullët. Alo, ik, or budala, u dëgjua zëri më fort se herët e tjera. Qulja dëshqau, si t'ja bëj unë? Unë, o babi, meru vesh me telefonin, tha ai dhe u largua. Qulja i përshpëriti telefonit nga dal. Më falë, të lutem, mi dërgo mua fjalët e pahishme. Prisa telefoni dhe apshën, të shtiu fort.
fjalët e pajishme dolën jashtë. Ikni nga shtëpia ime, u tha Qulja. Ikni edhe nga pallati, edhe nga lagja. Babai i buzëqeshi i kënaqur. Kurse telefoni filloi të këndonte pi, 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 pi. Këtë tekst pra e ka shkruar Skënder Hasko. Fëmijë të dashur, tani do të bëjmë komentimin e tekstit Alo, alo. Të shohim Lisi si e ka komentuar. Në tekstin Alo, alo, flitet për një djalosh i cili kishte bërë një sjellje jo të mirë në telefon. Një ditë, kur razilja telefonit, djaloshi i quajtur Qule hapi telefonin. Telefonuesi u prezantua shumë mirë. Ishte Agroni. Ai pyeti se kush ishte në telefon. Qulja dëshiroi të tallej, e trashi zërin dhe ia përsëriti fjalët e zotrisë. Alo, alo, jam Agroni. Kush jeni ju, ju lutem? Zotëriu nga ana tjetër e telefonit e pyeti, "Përse tallej?" Qulja u paraqit edhe më i pasjellshëm, duke ju përgjigjur, "Ik or budalla." Telefoni u turpërua shumë dhe nuk i përcjelli fjalët tek zotëria. Këtë fjalë ja ktheu sërish Qulit. Quli u çudit shumë kur dëgjoi zërin e tij. "Alo, alo, jam Agroni. Kush jeni ju, ju lutem? Ik or budalla." Ndërkohë erdhi babai e pyeti se kush është në telefon. Ai ja mori telefonin nga dora dhe dëgjoi telefonin duke folur. "Alo, alo, jam Agroni. Kush jeni ju, ju lutem? Ik or budalla." Babai njohu zërin e Qules dhe me ton qurtues ju drejtua. "Qule, që janë këto fjalë të pahishme? Që thot telefoni me zërin tënd?" Qulja gati sa nuk qau, duke e marë telefonin. Atëherë Qulja i kërkoi falje telefonit. Telefoni të shtiu dhe me këtë rast, fjalët e pahishme u kthyen tek Qulja. Ai shpejt e shpejt i largoi nga shtëpia, mandi nga pallati e nga lagja. Mesazhe: nuk duhet të tallemi në telefon. Atëherë fëmijë të dashur, për detyrë shtëpie, do të shkruani komentimin dhe mesazhin e tekstit Alo, alo. Pra fëmijë të dashur, shpresoj se keni ngelur të kënaqur. Atëherë miru pafshim në takimin e radhës.